Haide Elir, haide. Gde cafeteria? Cafe turke live nga Xhaxhi Elir. Oh, bra. Ço të mos na bjerë këtë flokë. A çka gatë, ne tash do me këto. Unë e iki, unë e iki. Kërëbe? Jo, mësë më zëtë. Opa. O, në sysh, bra thani ma shalam. Aja. O, përta me vlu, shedi, ato vlu. Kjo është teknologjia fundit, ma avancunja. Ilir? Po. Ka prit njërë se që... Po hizë bëtë që është një po që... Në që pak e se pak, në që pak, hajtë ma shpik, hajtë. Përzi. Qure, pek, qure, qure. Kajt, kje kajt. A i kje kajt, komandant? Po bo. Po në një. Prej këtu i dhejmë për zërnë, sa i ka të cimë ki? A i ka vëllë dhe të kriva. Një 15 km. Sa? 15 km, rrëth 3 orë. Mua u i zëmë zëmë. Së poli pa dhëtë. Da falë. Dhejtë si rrugës. Kjo është një prej burimeve matë mira në këtë pjesë. Ava u jo shumë i letë që të ka pijë. Oh, a një letë. Cilësine ka 100 karat. Kasi, gjema në në të ujtë ato. Së që shke? Së kërë asë bështë e këmë. Tas corona apa dici no mão tinha dado tipo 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 isso Pra shtegu për të pashaqeshmja 3, pastaj pashaqeshmja 2 dhe do të mërim në Marash. Një distancë për 8 km nga këtu dhejnë prizan.
të pasha qeshme dy. Aj gjetët! Tu kemi pamje nga kalaja e Prezrenit. Si që bërëm një ecje nga fshati Zapluq i Kopojës. Nisja ka qenë në ora 9:10 minuta. Kurse mbrëmja është bërë në 5:27 minuta në qytetin e Prezrenit. Tek kalaja e Prezrenit. Dhe tani për 5 minuta jemi në Shadron. Ashtu nga 10 minuta maksimumi jemi në Shadron në bukur të Prezrenit. Raza Pluqe, Shadrovan, Gjaminja Sinan Pashës. Këtë gjitha i kemi kryin kom. Po, dhe të 9:10 është bërë njësje. Edhe arritja në Shadrovan 5:38 me pushime, me pauza, me gjitha.